me kom po postimin e radios ma kanë dërgu njerëzit. Nuk ka nëjë parë komendit, diqa, ju uroj sukses. Se realisht mo nuk është edhe pjesë e familjes tonë, po ka qenë pjesë e familjes. Qatë kohë që ka qenë, kina kalu shumë mirë me to. Ka punu mirë, ka esë mirë, ka arritë edhe në Evropë. Ka shku ka bo kongë me Sony Music, me këta ka punu, do me thonë u konë, sa u konë këtu ka qenë shumë mirë. Ta është sa i përket asoj punës që ta është me menagementin, i këdin atë punë që shtek, i uroj sukses. Une nuk kom në i farë problemi ose në i farë kesë mës marveshë me dikonë, si do mës me një njëri që ka qenë në mua dhe u largu, i uroj vetë sukses. Shko lidhja, njerës mujnë më bëndë nërvaz, në e më shprej shumë keqë. Mërët në ndodhë dhe më në e më shprej kur jam nërvaz.